Në Kosovë pas luftës kanë operuar dy lloj hoxhallarësh. Njëra shkollë ishin hoxhallarët tradicional me rënë në perandorinë otomane ose me vonë në Turqi, dhe shkolla tjetër që edukuan në vendet e ndryshme të lindjes së mesme, për i kusollën një formë të re të mendimit religjioz me radikal. Kur ne po përjetonim këtë ndryshim, ndryshime po ndodhin edhe nëpër botë. Me 19 shtator 2001, SBA-u goditën prej sulmeve terroriste të Al-Qaidas, këto sulme u pasuan edhe me aktivitete tjera terroriste në vendet e ndryshme të botës. Ky është momenti kur mediat, por edhe qytetarët tan, e kthyen kokën ka xhamit për të mësuar se çfarë po predikonin hoxhallarët tan lidhur me këto sulme. Disa prej këtyre ligjëratave ishin të dyshimta, siç ishin të dyshimta edhe disa organizata që po operonin në vendin ton prej vendeve arabe. Kanë kaluar 14 vjet prej atëherë, por gjendja nuk është as pak më e mirë. Mendimi ynë që nuk ka asgjë më primitive se sa doktrina e Al-Qaidës doli të ishte i gabuar. Njerëzimi është shokuar prej barbarisë së forcave të ISIS-it, në të cilat brigada kemi kontribuar edhe ne me resurse njerëzore. Për të diskutuar për këto çështje, për hisën tonë në tmerrin botëror, për rrezikun që gjërat e tilla të kopshme të ndodhin edhe në vendin tonë, e kemi ftuar një imam të veçantë, në fakt kryeimamin e pejes. Është fjala për Enes Gogën, i arrestuar vitin e kaluar për nxitjet e urrëties ndërfetare dhe për ekstremizëm islam. Zoti Goga, mirë se erdhe në komitet. Si u gjetëm, faleminderit. Nuk ka desh një kohë gjatë me pas dikan prej bashkisë islame ose prej xhamive të Kosovës, mysafir këtu, jena të nderuar që ju kena sunte. Faleminderit. Pyetja parë është, pse po ndodh kjo? Para luftës nuk ka qenë të gjithë imam të shumica, kanë qenë me rënjë në perandorinë otomane, e ma vënë Turqisë. Pra predikimi i islamit ka ndodh i bazuar atje. Sot imam të janë pak ma ndryshe. Unë fillimisht dhe njërë gjithëve ju falemëndarit që ma keni dhanë rastin që t'jam në misionin tuaj. Që them të drejten, kjo është një pyetje mjaft komplekse. Unë fatmirësisht rrjedhi nga një familje tradicionalisht që janë marrë me shërbim të fesë. Familje me traditë hoxhallarëve, afër 200 vite, shërbim në Pej, në komunën e Pejës. Jam hoxha i 8 në familje me radhë, dhe t'ju them të drejten, mu m'ka eduku babgjyshim, që li ka qenë hoxha dhe imam, deri në vitin 95, dhe sigurisht se këtu mund të ketë shumë arsy, se pse ka një dalim, po kisha thonë se ato dalimet janë nuanca dëvogla, po esenca mbetet e njëta, nëse i kemi parasysh momentet historike, kushtet... A është falë babgjyshit së kërti, a falën i njëjtë? A tani të kuptova, ti po danë me thonë, bashkësia islame e Kosovës, po dhe në kohën e Osmanlive, kanë qenë nën shkollën juridike Hanefite. Ta. Dhe ju po danë me thonë se a mos ka tendencë dikush me ndryshu këtë shkollë juridike? Po dhe, unë t'i kom duku ligjërata, ti vazhdimisht i referosh ligjërata pra pleqve tonë, babgjyshve tonë. Po. Edhe... Shqeqa, aj ana e në... A vështu babgjyshet edhe si luk njajtë së kërti me mjekër dhe me... Po në fundin e jetës ti ka pas mjekër, për ndryshe kur ka qenë i ri nuk ka pas mjekër. Mirë po, dhe gjami se une i kam bri elitën e hoxhallarëve të vjetër në qytetin e Pejës, për shkak se kam qenë nipi afisalit, kom pas rastin me qenë nxanës i Haxhi Muhammed Gashit, i cili ka qenë dietar jo në nivel Kosovë, por nivel shqiptarie. Moderez, i cili është diplomune me drezën e njërë të farifendis në Gjakov. Kështu që ata hoxhallarë, dhe në thëtë shumica në kohën e komunizmit, sigurisht se e kanë pas kogja vështirë me mbjetu edhe me e kumtu mesajën islam, dhe unë mendoj që edhe pamja e tëne, nëse po flasim tash ekskluzivisht për mjekrën, ka qenë përshkak të rëthanave të asaj kohë, dhe më thënë vitet e 50, 60, 70, 80, ndryshe më herët para viteve, para komunizmit, hoxhallartë, ne kemi edhe fotografi në arkive në bashkisë islamin Pej, po edhe si kur gjyshim ka thonë, po e zëjmë, Haxhi Jashar Goga, migja i babës tem, asë një herë nuk i ka ra zhilet ftyrës, dhe më thënë ka pas mjekrë, se nuk është qështje se mjekra nuk e bën njeri unë muslimon edhe nuk e nëzirë jo mjekra njeri unë prej islamit, adhe nuk duhet tjetë debati. Mirë po, a ka një ndryshim pas lufte, edhe në këtë anën e jashtme, e morët shambull, po, namazin, sigurisht se ka, ato nuk mund të mëhoj. Po kjo është qështje, nëse mëj me e morë një shambull kushtimisht, po kërkoj falje, se dikush mundet më keq interpretu, pa marë shambullin, kur hynë njeri në kozmetik,
aty mund të ketë lloj-lloj krema, mund të ketë lloj-lloj parfyme. Dhe tash shija e njerëzve dallon. Po më rëndësi është që në Islam janë katër shkollat e njohura juridike, pjesa dërmuese e Ballkanit, por një pjesë kogja e madhe e botës, veprimtarinë e tyre edhe praktikën e tyre e zhvillojnë mbi shkollën juridike hanefite, gjë të cilën unë 4 vite kam studiu në Arabi Saudite. Okay. Po janë edhe shkollat tjera juridike, ka një mix, domethënë pas lufte, edhe shoqatat të cilat kanë ardhur humanitare pas luftes, njerëzit varësisht prej cilës pjesë të botës kanë ardhur e kanë sjell çat praktik. Pikërisht për këtë edhe dallimi që janë vret në ligjëratat e hoxhëve. Kryesisht dallimi është vret tek ju që keni ardhur nga Arabia Saudite. A është ky dallim mes hoxhallarëve jo për shkak të sistemit politik të cilin kanë jetu hoxhallarët më të vjetër, por për shkak të shkollave, kryesisht imamëve të shkolluar në Arabinë Saudite. Unë nuk kisha më thonë që kjo është e tërë arsyeja se nëse ne dëshirojmë poezojmë, nuk thotë jo ashtu po, kushtimisht. Nëse dëshiron me thonë që fajtori qenë ka universitetet e Arabi... Dalimet qenë vrejtë dhe për cilat ka pas vazhdimisht debat po, në Kosovë. Po e kuptoj, po nëse dëshiron me thonë që tash shkaku qenë ka universitetet e Arabi Saudite, unë mendoj se kjo nuk qëndran. Për arsye se, me sa kam informacion, i pari shqiptar prej Kosovës, i cili ka studiu dhe ka diplomu në Arabi Saudite, është ish muftiu i nderuar, zotri Recep Boja, i cili për momentin është ambasador. Ai është ai i cili au ka hap dy derën gjithë studentëve shqiptar. Nuk marr guximin me thon nivel të shqiptarëve në ish Jugosllavi, po për në Kosovë jam kogja i bindur se i pari është doktor Recep Boja i nderuar. Do të thot, nuk kisha me thon mund të ketë interferim se sigurisht po e zojmë Universiteti i Harvardit e ka atë filozofinë e vet. Oxfordi e ka filozofinë tjetër. Mirë po, ne, historikisht, e kemi përcjell atë mesazh të islamit, dhe sigurisht na nuk duhet me i përjashtu edhe realitetet edhe rrethanat kohore. Ndonjëherë rrethanat kohore diktojnë një mesazh të caktuar. Prandaj, për mos më thonë se çdo gjë shkoi keq kur filloi me u ndryshu shkolla juridike. Çdo gjë shkoi ndryshe. Mirë, nëse themi çdo gjë shkoi ndryshe, dëgjam, unë parimisht jam për me respektu shkollën juridike hanefite, gjatë që edhe me rregulloren e brendshme, që i themi ne kushtetut apo statusin e bashkisë islame, çdo imam duhet ta respektoj atë. Po, është duhet ta respektoj, parimisht duhet ta respektoj. Mirë po, që vetëm edhe këtë ta them. Mirë po, unë, nëse do t'ju përmend juve një shembull, ju do të çuditeni. Shteti Afganistanit e ka tradicionalisht në tërë historinë e tij shkollën juridike hanefite. E a thua vall shkolla juridike hanefite i ka bë në rezimin Taliban cilën shkollë kanë pas? Njëjtën, edhe deri në këtë moment. Mirë po Bin Laden, i cili nuk po flasim, ai nuk është afganistanez. Ne po flasim për popullin afgan. E kanë pushtuar Afganistanin kohën e talibanëve, Bin Laden me shok edhe kanë marrë pushtetin politik. Ne po flasim për popullin Afganistan historikisht edhe sad. Okej. Domthon prisat fetar e respektojnë shkollën juridike hanefite. Dhe atash ne ta akuzojmë shkollën, atë ngrehim dilema ose akuza jo, për këtë shkollë përkohëse, për mentalitetin, nuk është e drejtë. Sigurisht i ka deformime, domethënë xhamit e Kosovës pas luftës është predikuar edhe për politikë, domethënë. Në ligjëratat e imamëve ka qenë për shembull cak Izraeli ose politika e Izraelit në lindjen e mesme. Pse erdhën këto domethënë? Hoxhallart e viteve të para luftës zbesoj që i kanë pas në një agendë. Hoxhallart e para luftës e kanë pas gajle shkallën. E kanë pas gajle se s'kemi jetu në lirikë, kemi qenë trupnum. Unë përshvizoj rastin pasi që sa dështë edhe dita e flamurit. Shmi pas kujdes, emisioni shfaqet në RTK edhe serve mi referu me emlin kushtetus për shkak të politikave të publike dhe kushtetuse. Po kërkoj ndjes, po kjo është bo pjesë e fjallorit tonë. Dëmë thot, ne, dëmë thonë, hoxhallarët e vjetër e kam pas, dëmë thonë, problem me jetu në liri. Me jetu në liri në vendin e tyne më shprej lirëshem. Ndërsa, une nuk marë përgjësin me gjyku, apo me arsytu një ligjerat të një kolegu tim, po unë ato qëfar e di... Këto kanë qenë shumë të shpeshta.
shpend. Pas vitit 99 kryesisht, domthonë, unë... do dëshmojnë edhe njerëz që kanë qenë pjesë e... Mirë, unë jam për me folë të vetëm për Enesin, okay. Po ajo çfarë unë mendoj, edhe ajo çfarë unë besoj, edhe si veproj, me primtarin time, është se, Zoti plot fuqishëm neve na ka ndihmu më orë deri te kjo liri. Angazhimi dhe kontributi i gjitha gjeneratave nëse tash dëse dojmë me logarit prej pas luftës dytë botërore. Çdo form e rezistences deri me luftën e fundit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, gjaku i derdhur prej dëshmorve, pastaj ndihma e madhe e miqve tonë, që asë një herë nuk duhet të harojmë dhe të abuzojmë, alatet tonë, do më thonë, NATO-ja, SHBA-ja, është mrekullia e Zotit. Është mrekullia e Zotit. Sa popuj në botë sad, me vitet të tana, kërkojnë rrugën e liris, po nuk e kanë gjithë. Ka popuj në botë që kanë lindë, e janë rritë, e janë plakë, e lirin nuk e kanë shiju. Për ne ka ndodhë mrekullia e Zotit. Prandaj, ne nuk duhet asë një herë të i fusim hundë, nëse po vjen keqë që është preja kështu, në punë të cilat nuk takojnë. Ne ta shiqojmë oborin ton. Nuk besoj që kemi energjitë mjaftueshme me u marrë me oborët e huja. Te ligjërimi publik i imamëve, domethënë që i dëgjojmë shpesh, pasi që po thoni se nuk duhet i fusim hund gjithkund. A tolerohet që diku një hoxh të jap mendim se a duhet flajt me çorapa ose a duhet jetë një femër e virgjër ose jo? Qysh e shifni ju si hoxh këtë? Dëgjoj, unë tash për mos me banalizu, unë e konsideroj këtë trejez. Pasi që e kërimit njëtim profesion. Këtë trejez e konsideroj nivellit lartë, atin, s'po dojmë me ullë, mua vetin, kash ullët. Dyqamni, hoxha... Të e unë publike, legjera. Po, tamam, po, edhe kjo është një problem. Unë e mendoj që Bashkësia Islame e Kosovës, sigurisht, neve na ka orë një udhëzim administrativ më herët, dhe sigurisht do të përkujdeset edhe më shumë që s'paku të ketë një kontrol, ose të ketë një harmoni ose cenzur, në atë kuptim të kontrol, që jo çdo gjë duhet të publikohet. Hoxhallarët e vjetër nuk i kanë pas këto mundësi dhe këtë teknologji dhe këtë komoditet që sot ne e kemi. Ne këtu flasim gjithandej botës, emisioni juaj komitet shoqëror. Mirë po, mendoj që hoxhallarët profesional duhet të fokusohen në spjegimin e islamit duke i shpërfaq vlerat e islamit, duke bo përpjekje me i thirë njerëzit drejt të mirës, me i braktis punë të liga, po aty ku ka hapësir me japë ndonjë mesazh edhe për ndonjë problem të shoqërisë, nuk ka asgjë të keqe, nëse imami po e zojmë dukurit negative, narkomania, bastoret, ku e di une, nëse imami mundet me përqu një mesazh, nuk ka asgjë të keqe. Po për jo këto me çorapa dhe për ato... Po tash unë për besë nuk po e di sakt për çka po flet, po pra, okay. Po thamë, speullim nivelin okay. E debatit. Deshta një pytje konkrete, mase përmenu me burrin tonë, kove të fundit po përflitet shumë mundësia që Kosova tjetë të shënjestër e sulmeve terroriste të ISIS-it. A besoni që ka vend për panik, sepse Ministria ka thonë që në mos më shkuna për tubimet më dhaja, edhe kësi gjona? Unë, fillimisht... Ka një alarm zyrtar, për instruksionet... Po, i kemi lezu në, edhe po i shohim edhe në për rrugë, shërbys të policisë, dhe më thonë. Dëgjom, unë personalisht flasë vetëm si Enes, dhe ata janë profesionista, qoftë zyrtarët e ministrisë, qofshin ekspertë e sigurisë, shërbimet e caktuara, e kështu me radhë. Zoti mos e dhasht, unë asë një herë nuk mendoj, edhe s'du me mendu vatanin tim, me ndodhë kësi akte terroriste, kësi akte të barbare, kësi akte të parësyshme, dhe më të spodi si me i kualifiku. A ka rëzik, a s'ka rëzik, njerëzit kompetent thonë, po, na do të gjithë të mobilizohemi dhe të japim kontributin tonë. Është një farë fjallë, prite pa u bo, se kur bohët nuk gjbohët. Hadë ne të mobilizohemi të gjithë, duke fillu si prind nga familjet tona. A nuk mundet prindi me hetu një ndryshim këgja të malë të fëmijës vetë, sigurisht se mundet me hetu. A i kena hetu na që ta fëmi tonë që kanë shku, ata jenë rritë, një numër i madhë jenë rritë mes nesh, jenë konë fëmi, a i kena hetu na që ata për shkojnë rrugës keqe, edhe a besoni që ka tilë dhe në Kosovë dhe matutje, pra përfolli për armatën tënë të ushtarëve të ISIS-it që janë në tokën e Shamit. Për me qenë shërbim të armikut, jo do mos dëshmërisht dëshme qenë bashkëpunëtori ti. Mjafton me qenë budala, në falem. Mjafton me qenë... Po, domi është i njëjtë. Domi është i njëjtë.
Unë nuk e di familjarët a e kanë hetu. Kjo është një e keqe globale tashmë, është sfidë mbar botës. Që them të drejten, unë personalisht, po besoj që dhe shumë kolegë të mi, gjithandej Kosovës, kanë folur ko pas kohë për këto problematika, këto s'kanë qenë prezentet e ne dhe dhe zotit më stjena s'një herë. Po, për kuptimin e fes me ekstremizm për fanatik lëkun, e pastaj ekstremizm e fanatik lëku të një nësa ato evoluohen të një vinë sende ma problematike, kalohet në ekstremizm të dhonshem, pastaj ato gjëra mund bon edhe ma problematike. Ne kemi tërhek vrejtur në heret prej vitit 2000, që nuk guxohen rinia jon të indoktrinohet ose të viktimizohet me ideologjit caktume që mund t'jen politika lokalet një shtetit caktum islam arab ose jo arab, dhe ajo nuk është ndonjë problem global i mbarë muslimanëve që janë 1.7 miliard. Ne i kemi problemet tona, ne du të merim problemet tona. Prandaj, në momentin e parë, kur dikush heton që ka një lajthitje dhe një devim prej një qunit tri, që ka parametra me u zhytë në ekstremizem, do të reagojmë në formën matë mirë, si njerës kompetent, me i shëru këtë probleme. Me gjithat, për kundër kësaj që pëthoni, është fakt që Kosova marë parasysh numërën e popullësis, është prej vendeve prise në nivel të rajonit, me trinë që kanë shku në për të luftuar në ISIS, kraj ISISit dhe Al-Nusras. E kemi po para disa ditësh një sëllë të mërshëm pikrishtu në organizatavë në Paris mbi popullësin e pëmbrojtme. Cili ke si unë djetë ju, cili u qëndrimi jetë për ato që farëndodhin Paris? Për zotën, unë jam shuku edhe si qytetari shtetit Kosovës, edhe si hoqë që jam, dhe më thonë, islami, po asë një rezervë, dënon vrasjen e çdo njerit pa fajshëm, jo vetëm në Paris apo në Francë, po kudo. Ata që bën, thanë që bënë në emën të islamit. Ata dhe islami kanë të përbashkët sa ka të përbashkët i gjallë dhe i vdekuri. Ata mund të pretendojnë, madje zararin edhe dëmin matë madhin islamit, respektivisht muslimanve, se islamit si koncept së mundën ata, muslimanve, po si a thu valë, si e kanë ndi vetën ata, po flitit që dikujon 7 milion musliman frantë, që shë kanë ndi vetën ata me kolekt, me shokt, me të vërtet këto e jonë akte kriminale, këto e jonë akte të papranushme, që urojt të mësë ndodhin asë një vend. Kudo që të ndodhin ato, ato e në të papranushme. Po është problemi, si pas ju shta 3 dhe 3 që përjetojnë përëndim, nuk po mund të integrohen në këto shosëri, po për zjedhin këtë rrugë, do me thonë të vetë vrasis, pasaj atë vrasis të qindra njerëzit. Të qjerëve të pafajshëm. Ku është si pas jush? Po tash, sigurisht njerëzit kompetent që meren dhe bojnë kësi analiza, sigurisht ata kanë analizu shumë shkace. Mirë po, unë prapë po them, nga këndi i fes, ekstremizmi fetar, është diçka shumë e keqe. Po du një 2-3 fjallë me thonë lidhje me ekstremizmin fetar. Se ekstremizmat jonë të ndryshem, po mund të kanë me folë vetëm për ekstremizmin fetar, si njësë islamit. Islami ka vlerat e veta, të dëshmuara që 14 shekuj, të dëshmuara, praktikisht, edhe nga vetë jeta e ndritur e profetit Muhammed, edhe nga vetë praktike e muslimanve. Dikur afer 7 shekuj musliman e krishter, e hebrej, mund këtë pasë edhe besime tjera që si diune, në Spanjë, në Portugali, në një pjesë të Evropës, kanë bashkjetu. Është një doktor amerikan, musliman, Zekria Karabel, e ka një liber, i thtar të librit, e ka butu, nëse zgaboj koha ditore, apo shtëpia butuse, është liber i mrekullueshëm. Ai aty e shpalos këtë bashkjetes. Po këtë problemet fillojnë kur edhe historia, po në këtë rast edhe besimi, lexohet në mënyrë selektive. Lexohet në mënyrë selektive. Prandaj, ekstremizmi është një e keqe, që duhet të shërohet. Islami kërkon që ta zgjidhim çdo herë mesin. Kisha dashur me pas parasysh një çështje. Kur kemi të bëjmë me ekstremizmin, çdo koncept e ka për kufizimin edhe definicionin e tij. Me rëndësi është ekstremizmin fetar tek muslimanët me e përkufizu njësit e islamit, jo të tjeret.
se kur i përzim këto përkufizime, na dalin keq kuptimet. Për shembull, nuk është ekstremizëm islam kur një vajzë e moshritur me bindjen e saj vendos me mbulu kokën apo shamin. Kë nuk është ekstremizëm. Ndoshta në ndonjë përkufizim të ku me dit kujt, mund del ekstremizëm, po neve na intereson referenca fetare islame. Prandaj, mos t'i përzim këto gjana. Kur i qasim ekstremizmit, kërkohet me pas parasysh aspektin historik, aspektin ideologik, indoktrinus, psikik, edukativ, social, e që në krejt këtë problematik komplekse, do të më kysh një numër i madhe njerëzve, të profileve të caktume, të specializum, që e shërojnë këtë problem. Ekstremizmi tani më është problem global. Mendoj që në shërimin e ekstremizmit, po merimi tani në vetëm vendin tonë. Ose terorizmi, me thonë, masakt, se jo, po shohim akte po, terorisme. Po, vetëm dalon ekstremizmi dhe terorizmi. Po, po, ekstremizat me ne... Terorizmi vjen si rjedhoj ekstremizmi. Ekstremizmit. Në hadë, mos të lejojmë menarda e keqe me madhe, po të parandalojmë. Po, të se kërkush një terorist, fillon një jetë normale, një ri, ma ne dikush e frymëzon me kalimin e kohës, sepse këta... E manipulon. Pra, kush janë manipulatorët? Kush janë ata që po ja uthejnë qafen edhe po i bindin që me shkaktu kësi tragedish? Me katër gjera po e përmbyllin punën okay. E ekstremizmit. E para, ata cilët duhet të meren me ekstremizmin fetar, tash ne për këtë përflasin, ata punën e parë duhet të kuptojnë drejt këta. Nëse e kuptojnë gabimisht, janë bëtë dytë këshia. Një keq është ekstremizmi, edhe kuptimi gaburi këti koncepti është e keq tjetër. E dyta, me shërimin e ekstremizmit fetar duhet të miren njerëzit kompetent. Në këtë rast, njohësit e mirë fillt të islamit, kjo nuk përjashton mos mu kyç sociologu ai tjetri. Mirë, po është problem ekskluziv që ka të bëjë me fen. Prandaj njohësit e mirë fillt të islamit duhet miren me këtë. E treta, nuk duhet lejojmë në asnjë formë që ekstremizmin me shfrytzu si karem, si alibi, e me sulmu islamin. Ose, në emër të luftës drejt ekstremizmit, njerëzit me synu gjërat caktume, jo, gjërat caktume, avancimet caktume, okay. Kjo nuk e zgjedh problemin. Dhe fundit, për ekstremizmin fetar, ata që miren me shërimin e këti problemi, nuk duhet as ta hiperbolizojnë, as ta minimizojnë. Se kjo problem është, ekstremizmi është problem, duhet të shërohet ekstremizmi fetar. Pra pyetja është, pse imam të xhamive, sepse qartazi, ata që kanë shku në ISIS prej Kosovës, ata nuk janë kanë që kanë ecë në bibliotekën kombëtare, nuk kanë qenë njerëz që kanë ecë nëpër libraria. Pra një numër i tyre beson verbërisht në ato që po e bën. Ku ishte kjo pararoja, pra xhamit, imamt, cil një numër i këtyre njerëzve kanë kaluar nëpër dur t'juja dhe t'imamëve të tjerë, e në anën tjetër nuk arrit mi bind ose me parandalu këto, pse ku dështë e cila halk nuk funksionoj? Unë mendoj që nuk është krejt përgjësia të kimamet, edhe të këbashësia islame. Po tash unë po flasë vetëm për vetë vetër. Po, është të dhe gjëmë, mos haroni se duke ledzu analiza edhe studime dhe raportet nërshme që ka ndalë, që edhe ju i keni pasë në për duar të juaja. Po numrohen disa realitete. Për shembull, është e dhimbshme statistika e pjesëmarrësve kosovarë. Njerëzve tonë që janë aty, është e dhimbshme. Në raport me 2 milion njerëz, ai numër, ajo shifër është alarmante. Mirë po, statistikat që po japën prej çorçeve të caktuara gjetëse, po thonë, shumica e këtyre njerëzve janë të moshës minore. Kur them moshës minore, unë spaku kështu e kam kuptu, nuk po gjejmë që një njerëz 40 vjeçar ose 45 vjeçar po shkon. Po janë do njerëz sapo e kanë përfunduar adoleshencën. Në luftë gjithmonë shkojnë ajo gjeneratë, 40 vjeçare më të pak 40 vjeçar luftojnë për vend vetë. Jo, zotëri, unë po dua edhe në luftën e fundit të Kosovës është pak a shumë. Po unë po dua me thon se kjo pjesë, kjo mosh manipulohet shumë lehtë. Pastaj na ka dalë një rezultat tjetër prej këtyre raporteve, kryesisht këta njerëz që janë prezent atje, janë prej zonave rurale, jo urbane. Kjo mu më bën me arë deni të një fakt interesant. A mos vallë referenca fetare në këto territore ka më pak kredibilitet se sa në zonat urbane. Se referenca fetare
duhet jetë ajo e cila sikur ne prej fillimit. Pra imam të fshatrave janë jo kredibil se sa imam të qytetit. Nuk kisha dash bash çështu. Çështu vrasht me thonë. Po, kjo pa shumë kjo. Mirë po, nëse po na del raportet, po na dalin që pjesa dërmuese këtyre njerëzve që janë shkuar atje, janë zonave rurale. Kryesisht prej një rajoni madje. Ajo tash është një problem tjetër, që nuk më takon mu. Okay. Interferimi prej një shteti tjetër, bartja, ajo është çështë tjetër që jonë thuën në për raporte. Mirë po, unë mendoj që problem kështë është referenca fetare. Ne prej fillimit, unë personalisht, prej fillimit të luftës, kam pas qëndrim të hapur dhe të qartë. Nuk duhet të shkohet. Nuk duhet të shkohet. Madje kemi pas rasti kur kanë arë njerëzit na kanë pyet. Ne nuk e dim a na kanë pyet me na provoku, a kanë pas mendën një me shku. Ne jemi kund të qartë dhe të prerë. Do të thotë, prej fillimit, kur ka pas protesta, se këto organizatat terroriste kanë dalë në pah vonë, nëse zgabojnë në fillimin e vitit 2014. Shteti mbylli disa organizatat që kanë operu këtu në petkun humanitarë. Shka dini për këto? A kanë pas të në një rol në rekrutimin e njerëzve? Nuk kam të drejtë flasë pa një uri, nuk po e di, nuk unë mund të flasë. A pesoni pra që ka pas organizatat huja, që kanë mujt paralelisht me xhamit, me rekrutu njerëz edhe mi indoktrinu që jata me marat rrug. Brat, edhe një sen tjetër tash më kujtu raportet e kanë cek. Indoktrinimi në përmjet YouTube-ës. Po, internetit. Sot, kjo është, do më thonë, efektet e botës globale. Qmimi që e paguajnë. Ata ma një shambull që kogja në leton bare në okay. Hoxhallarve, nëse kështu më i më shprej. Po, vishpe lukë në onën e letë ju tash. Jo. Okay. A ideali shqiptar Ariduka, i cili, nëse zgabaj kështu e kërë, Ariduka, në Frankfurt, në raportën e Frankfurt. I cili është lindur në Gjermani, ka jetu në Gjermani. Ato nuk e mësun në Hoxhallarë të. Dhe ai kure ka shpreh pendimin e ti në prokurori, që kemi lezun media, ai thotë se unë jam indoktrinu, edhe jam ndiku prej pamjeve që i kom pa një tube. Pa. Prej, kryesisht prej imamve arab, ka thonë ai. Po, nuk e di ma shumë. A prej ashtë një hoxh, mundësin që pikrish të adjem që kanë shku prej Kosovë në Siri, jenë të inspiru pikrish prej ligjerata të imamve tonë në YouTube. Po ashtu, jenë shumë aktiv edhe ju jeni njëni prej njerëzve shumë aktiv në rrjetet sociale. Po, une, kolegët e mi të cilët i një, qofshin ata kolegë që i kam përsa afërmi në qytetin tim, qofshin gjitha ndaj Kosovës, unë nuk di dhe nuk një ndonjë imam në Kosovë që ka bindje të tila që ne i themi në kuptimin fetar, profesional bindje tekfiriste. Kë i bjen me përjashtu tjetrin me njëre, që ti nuk e musliman, e pastaj si rjedhoj e kësaj, pasojnë të një problemet tjera. Ka pas, po i kanë hek për YouTube-it, pas arrestimeve. Pas arrestimeve. Unë po flasë për imamet, po nuk marë përgjësi. Unë flasë, nuk një kolegë që e përkrahin, e mbështetin këtë bindje. Ka shumë ligjërata problematike të imamve tonë të kryesor në YouTube. Po flasim për luftën Siri dhe tekfirizmin. Po flasim për probleme tjera. Po jashtë ka luftën Siri pe qëllit kështu s'ka pika. Ajo ka një rjedhë edhe këta djemë që kanë shku, këta nuk janë qumë një ditë bukur edhe më thonë unisëm na. Ajo ka qenë një kultivimi të në, një përgaditje të në. 350 të vrara, ju besoni këty në shifrave? Po, ne i besojmë shtetit tonë. Ta shtë me kalume një tim konkrete. Ju keni qenë një arrestum, edhe tashinin liri, edhe deshëm ju pyt, a i kam bjull prokuroria hetimet kunder jush për dyshimet për nëzitjet ekstremizmit, cila ka qenë aja? Jo, akuza është këtë tash më lejo. Fillimisht, ne... Keni qenë i arrestum në verë të vitit të kalu. Me 17 shtator, edhe me 2 tëtor jam liru, 15 dit kam qenë në paraburgim. Ne, prej momentit kër oficialisht jemi bë punëtor të bashkësisë islame, kemë bë përpjekje me i thirë njerëzit në veprat mira, kemë bë përpjekje me japë një kontribut shoqëri, kemë bë përpjekje me aletu problemet qytetarëve tonë, nga këndi i jonë, nga hapësira që në është dhenë. Para se të arrestohemi, për qudi, në mediat e përditshme, në Kosovë, e përditshme a zëri, ka raportu se unë dhe dy kolegë të mi të ndërum jemi kërcnu, dhe me të vërtet ne dhe vazhdojmë të kërcnohemi prej këture njerëzve. Videoja e pare Lavdrim Muhaxhirit, nëse ju kujtohet diku 9 minuta, ekskluzive është luft kundër hoxhallarëve. A jam me pasaport që e gjunë pasaportën? Jo, jo, një video e parë që i shanë hoxhallarët, pse hoxhallarët i shanë? Se a i mëndon të se ne do të heshtim, ma di ne nuk kemi reagu vetëm, kuj ka shpër, do përdo në sëqarimet tona, po në përflasë për e nesin, konkretisht.
kam mbajnë përgjësin time. 2005-2006 ka ndodhë në kryqëtetin e Jordanis në Amman në hotelin Marriott një shpërthim terrorist. Në atë ko akuzohej njeriu i njohur në atë botë Ebu Mas Abzarkavi si terrorist, i cili sot nuk jeton, është vrarë, nuk e di kur. Dhe unë kam qenë imam në atë botë, në ditë gjymoje. Me qenë imam në Kosovë? Pej, okay. 2003-ën jam bone imam, okay. Jam këtu pe studimeve. Une në 2005 ose 2006, kjo është informat që letë mundeni në YouTube me gjithë, është shpërthimi në hotelin Marriott, ka qenë dasëm. Zarkavi njërin ka drejtu së të erë. Po, ka qenë dasëm, para mënda. Unë ditë gjymoje, kanë qenë 300-400 njerëz, e kam pas ligjëratën me titullin Vrasja me gjakftotësi. Në atë ko, më kanë ardhë, mënyrë dasha mire, je korit, po gaban, mos hika këj muhabet, po njerëz gjematli. Po, ne jemi referenca, ne nuk lejojmë të interferomi prej gjematit kër ne jemi njerëz të thirum e të kualifikuar. 2008, për kureshtin tuaj, mund të shkruni në YouTube e në zgoga ose hoxhe në zgoga, pikniku në strug 2008-ën, keni vëmendjen, i sisi s'ka egzistu 2008-ën, në një të bim masiv 500-600 njerëz, nga e gjithë trevat shqiptare, unë e kam ngrit qështjen e tekfirizmit, qështjen e fanatiklokut, ekstremizmit, vrasjes njerëzve të pafajshëm. Pastaj kemi vazhdu, kemi marrë mesazhe në forma private, tullifare, dhe për çudi jemi arrestu me 17 shtator, akuza ka qenë shtytje dhe nxitje për veprime terroriste, shtytje njerëzve në ISIS dhe Al-Nusra, çështu është. Mendoj se kjo nuk ka qenë e këndshme për mua, as për familjen time, as për institucionin tim, as për qytetin tim, po t'ju them të drejtën, një farforme, une nuk jam pishman. Pse nuk jam pishman? Le të largohen njëre për gjithmonë gjitha dilemat. Se unë kam qenë 19 vjeçare gjysë kur kam ardhë prej studimeve për me luftu për vendin tim, për vatanin tim, për popullin tim, për nanën time. Prandaj, asnjëherë, kur dhe asnjëherë, nuk mendoj me i bo dëm vendit tim. Dhe për çfarë do lëqmimi, do t'jem gardian i vendit tim, i shtetit tim, i fest time, i familjes time. Ne jemi liru me procedur të regull, po asë një mas, kam mëlltu jashtë shtetit, e kam pasaportën, prej 2 tetorit, prej 2 tetorit, deri në këtë momente, kur po flasë me ju, kur mo asë kush nuk më ka thirë për këtë punë, nuk e di. A ka njerës që e kanë frekuentu gjamin të ujë gjemat linë, cilët ju kanë bashku këtë në organizatat të rrëste? Unë prej 2008-ës nuk jam imam. Unë jam kryimam. Kryimam, si kryimam. A ka njerëz dhe më dhonë që radhë dyshime... Po, nuk jam imam, unë nuk mbaj gjami. Po, ju sigurisht i bikëshur një gjami. Po, 27 gjami në komunën e 5. A kemi informatër? Unë tash e them me krenari, nëse më i kështu më thonë, prej komunës 5, me sa unë di, nuk jonë ma shumë se 4-5 njerëz të cilet kanë qenë në luft. Spaku, kush? Dardan Gjuka, imam? Nuk është imam. Ligjerus në radio A është qytetarë thjesht. A është i PJ-s. Po. Ditën kur jam arrestu, koincidencë ka qenë edhe ai është arrestu. Ai s'ka lidhje me hoxhas, me imamas, me ligjërues. Bedrin Robaj? Me sa di unë ai është i Malisheves. A ka qenë? Unë po flas për PJ. Ka shërbyer në PJ, në një xhami. Jo, ka shërbyer këtë xhamin këtu si amortizator, po ka qenë dyshimi është sipas policisë që është financuar nga Fatos Rizvanulli, biznesmen nga PJ-a. Unë nuk kam informacione për këtë gjëra. Dhe mesaj e di une, i përmenduri nuk jetan pej. Rizanulli. Unë mesaj e di nuk jetan pej. Mirë po, mbi emrin e ko nga peja. Po, familja të një janë pej, po unë nuk e di që a jetan pej dhe unë nuk kam asni informacion për këtër. A ju kanë shpiku prokuror të se hetus të policisë se pse ju kanë marë, për qëfar lidhje, që kanë konkretisht ata ku kanë bo lidhjen me s'jush dhe njerëzve që kanë shku në Siri? Jo, unë jam intervistu atë ditë kërë jam arrestu... Apo ka qenë intervista ma formale, kështu në... Unë jam intervistu në stacionin e policisë në PEJ, në ditën kërë jam arrestu. Cilët kanë qenë sjellët e policisë? Diku ka katër... Sjellët kanë qenë mbi shëmbullore. Edhe ditën kërë kanë ardhë herët me njëzë, mas e kanë falë sabon, banesën time, me edukatën matë madhe. Përshka këse gjitha ta në njohin neve. Nuk mi kanë të razu fëmite mi, se i kanë fëmite vëgjel, kanë kërku mos mi u prishgjumin, asë nuk, do në thonë, gjdo gjë ka qenë, mund ka intervistu një oficer i antiterrorit, diku 4 ore gjysë, për 4 ore gjysë,
t'ju them të drejten, nuk e di, a kemi bisedu rrëth akuzës time, 10 minuta. Për çka bisedu? Për çka mos tjetër? Për çështje globale? Jo, kështë ajë, tash këto janë çështje që është, okay. Domethënë kuptoni natyrën, po për akuzën, me të cilën, për akuzën, dhe të thotë, jo, nuk kam unë për ekstremizëm, domethënë shtytje edhe nxitje në terrorizëm. Në terrorizëm ISIS al-Nusra e tjerë. Mm-hmm. Në gjykat, ditën e nesërme ka vazhduar gjykimi 6 orë, s'është shumë më marr vendimi. Na kanë jap edhe 48 orë para burgim, pastaj 30 ditë para burgim, me 2 tetor jam liru dhe unë edhe një herë po i them. Ajo ka qenë e pakëndshme për mua, për familjen time, për institucionin tim. Mirë, po le të largohen dilemat njëherë për gjithmonë. Mm-hmm. Ne jemi ata të cilët do ta mbrojmë rinin ton me atë sa kemi mundësi. Mos me leju me vdek pa lidhje. Mm-hmm. Zot Nikola, mos i thatë që jeni kërcënu për i lavdrim muazirit. Jo, për lavdrimit, për atyre njerëzve. Po, lavdrimi nuk më ka përmend mua, ama për ka përmend Hoxha Lart. Po, Hoxha Lart. Po, po, pastaj të marrë edhe ju si kërcënim, domethënë. Çka i kishe thonë tash lavdrimit nga këtu? Unë çka i kisha thonë? Unë i kisha thonë që problemi më i madhi është kur një njeri e zën vendin e gabum. Tash që tash çka më thon, tash është shumë problem çka më thon atina. Ka shku puna larg. Po problemi më i madh është çaj ai u ul në vend gabum. Kjo është problem. E ja ka zën vendin njeri të huj. Do të thotë, ai merret me diçka që si takon, merret me diçka shumë të keqe. Mirë, do të thon tash na edhe si shqiptar që jemi edhe si musliman, kush është musliman, na ndihemi kogja në siklet, se ai kogja një imidz jo të mirë, po na, po na sjell, prandaj tash është shumë larg. Dhash Zoti, ne të mbrohemi prej këtyre ideve devijante. Du të punojmë shumë, du të jemi qartë, du të jemi, momentin kur unë, si punëtori Bashkisë Islame, në momentin kur unë e shoh një punë jo të mirë, një punë të keqe, edhe po e shoh se unë me shokët e mi, me kolegët e mi e kam fjalën, s'po mundemi me andal hovin, ne më njëherë do të kërkojmë nga organet e shtetit, nga organet e rendit, nga njerëzit adekuat të asistojnë, të na ndihmojnë, të parandalojnë të keqen. E nga një ligjërat juje në YouTube, hytbeshte për, ata lezus mund me gjithë Siria, Hoxh Enes Goga, hytbe, ishtit jashtëzakonisht frymëzues, më i më ju thonë edhe më ju komplementu madje për oratorin, edhe të kisha pas dyshim për jetën time, pra a du të më shku në Shama jo, ajo ligjerat më më kërshu drejt Shamit, e dorën zemër, për hirtë vërtetës, për hirtë lezuzë, ju nuk bani thirje për më shku atje, madje përfundimi ju është që tjepen pare, 2-3 euro, 1 euro, 2 euro, mirë po, gjuha edhe bindja, që Shami është njënë për 4 tokave kryesore të islamit. Pra, a menoni që ajo pasion me cilin ju ligjeroni ka mujt mi bin disa tri që atje në përnimen du të më shku, ju i përmeni babagjushët tonë që kanë shku atje në një kohë para luftës parë botënore. Pra, merë një shumë shemboj në një ligjerot 25 minutë që. Ajo është bërë shumë e famshme. Në veç anë ti, mas jemi arrestu se si duket, dikush ka mendu që kjo mumë ka qunë burg. Historia e asaj ligjerate është historia e 850 gjamive afërsisht në Kosovë. Po, ajo ka qenë dy ditë para qarkurë. Dy ditë ose tri ditë para asaj date, nëse zgabojo viti 2012, korekosht ose 2013, korekosht jam i sakt, ama s'po e di cilin vit, kemi pranuar një qarkore po. Nga zyra e Bashkisë Islame Prishtinës dhe ka qenë edhe ligjerata, domethënë na ka ardhur qarkoria dhe ligjerata. Dhe tash, çdo njeri, tash, unë mujme ta, ti ke mujtë edhe ti berat me marat qarkore, po unë së të kanë faj pëse ti zdin me ligjeru. Po, falë, kështë e mështë. Jo, dhe kështë e mështë. Një prezidentë, në e më falë, lutë. Me gjithate, me gjithate, po, dhe pikësh në përglasim për qëta. Me gjithate, ajo ka qenë një fushat me të bu mjete për refugjatet sirianët të cilve ju kanë dhonë ato të holla në Turqi, në kampët refugjate. Dhe, toka e Shamit është tokë e bekume edhe në fenë krishtere. Okay. Betlehemi, po, Damaskus. Betlehem, jo, Betlehemi në Palestinën e sotshëm, që është vendlindja e Jezusit, Isës a.s. Nuk ka gjuna me i thonë Jezus, nuk ka gjuna. Qëllimisht e bona këto, nuk ka gjuna. Ai ka lindë në Betlehem, që thuhet Betlehem, ajo Sham është. Në më thonë, toka e Shamit është të bekuar, si për hebrejt,
si për muslimant, si për të krishterët. Dhe pse gjyshrit ton kanë janë shpërngul para luftës parë botërore, mas luftës parë botërore, ata janë shpërngul dhe është janë lagjet të tana Arnaut. Unë s'kam qenë asnjëherë faktikisht kalimthi prej Jordanis, 96 kam studiu në Jordani, 96-97, edhe njëherë me autobus, domthonë 2 orë kam ndajtur në Damask. Po, kjo nuk mundet mu me më ngarku këtë përgjësi se ne kemi qenë të prerë dhe të qartë edhe më herët, edhe pas kësaj që nuk duhet të shkohet dhe nuk ka nevoj. Madje, referencat fetare të Siris kanë thonë neve nuk na vyn të huj, ata po na shkaktojnë probleme. Zatën, krejt këtë halakom njën të e bot hujt. Një sekuencë njërzit të huj. Problematike që ndoshta keni rasin edhe me Saru, flisni për me laqet që për i tërheqin viktimat, pra është gogja një situatë mrena kësaj ligjeratët cilin i flisni, e që është gogja frimzuse për njërz cilë për me shku në Siri. Tash, une jam i obligum me interpretu ato që ka une kam thonë, jo qësht tjertë mundën me kuptu, se është e drejtë e imja, nuk është e drejtë e kurkuj tjetër. Për atë rast, është një material një tube, që ashtu duket, po, dhe gjomni, kjo, prapë po them, qëndrimet e mija, prej vitit 2005-2006, edhe sad, une t'ju them të drejten, para disa mujve, në ligjeratët e mija, zakonta në gjami, kam folë për një ngjarje terroriste që ka ndodhë diku në Arabi Saudite. Dhe një radio, pa dijen time, pa lejen time, e ka marrë e ka shkëput atë fragment 5 minuta, edhe e ka vendosë titullin, ISIS-i mund tjetë gjdo gjo, po Islam jo. Për 5 orë janë bërë 70.000 shqiqime. Une asë se kom ditë. Më thirë pronari i asaj radio, prej Austrisë, thotë hoqë, falim nderit, në ke bo këtë nderë, une asë se kom ditë. Në ke bo klikime. Në ke bo klikime. Dhe une aty ju kom dritu drejt për drejt trive. Mos o viktimizani, mos i merë një gjërat me eufori dhe me emocione. Mos lejoni që për ju tjenë referencë as YouTube-ja e as njerëzit jo dëshmuar e jo profesional. Përndaj, une për ju them të drejtën për zotën, une nuk di mu ma shumë ndryshe që ka me bo. Kalujem të një tem tjetër, Hoxh, është qështja një tyrben pej që është kall, po. Edhe gishti është drejtu ka ju, kjo është hera 2 që ndodhi herën e fundit, tashtë një rëzimi i minares, apo si ishte qështja e një tyrbe, edhe ma herët ka ndodhë dëmtimi varrezave. Jo, është fjala për dy rastet të kundërta. Okay. Po. Fillimisht, a janë dërbyrë ato? Jo, ato janë pro në jona. Tyrbja e cila është djeg, për fat të keq, e cila quhet tyrbja Gjulfatyn, edhe xhamia e mban emrin Gjulfatyn, tyrbja është varr. Domthonë se tyrbe do të thotë grumbull i dheut, turab. Ajo është në oborrin e xhamisë, si objekt varri, i ndon prej objektit të xhamisë, gati si më thonë të ngjitura. Dhe ne jemi pronar të legjitim. Bashkësia Islame PES është pronare e xhamisë edhe e varrit, edhe e tyrbes. Tyrbja është vend kulti, pra vend lutje? Nuk, në parim jo, po bindjet e njerëzve, njerëzit vinë, po parim është... A shkojnë sunit, a shkojnë dervisht? Jo. Shkojnë gjithë njerëzit, pa marë parasysh, pa dalime. Unë po japim një kronologji. Nëse zgaboj me 14 nëntor, ka qenë ditë e shtunde, herët me njëz, dikunora 3, është djega, jo? Është lajmëru imamin rrallë të parë, pastaj kanë ardhë gjarfikset, policia, jemi lajmëru dhe ne, kemi dalë vendin e ngjarjes, i kemi bot gjitha ato të cilat duhet t'i bojmë, edhe në javën tjetër ka ardhë muftiu i nderuar në Ajme Fendit Ernava, e ka vizitu varin e djegum apo tyrben, ka kërku prej një këshiltarit të ti që të kërkohet prej Republikës e Turqisë që të restaurohet vari, edhe një kosisht mundësisht edhe gjamia, dhe për fatë të mirë shteti Turqisë e ka pranu. Turqia gatshme me këto... Po, mendoj që s'ko kur gjithë keqe, pesoj asë, edhe ti s'ki kur gjithë keqe. Apo heto? Ta vazhdaj. Pastaj, hetimet kanë vazhdu, ne dje kemi pas një delegacion prej policisë Kosovës, shefi hetimeve, edhe zyrtari cilë është ingarkuar prej shefit më umar me këtë rast, thotë se ekspertët cilët meren me emergjensa kanë konstatu se zjarëvënja ka orë prej faktorëve tjashtëm, që preashtohet mëndësia mu djekë prej rymës apo prej qirinjeve, ekspertiza është në përpunim e sipër,
kanë kërku prej lagjes dhe lagjeve për rrëdhë gjamis ku ka ban kamera me i marë dhe ato materiale si pas zyrtarve ishin mjaft voluminos, do të shqeqojnë në atë ko dhe do të shqeqojnë edhe thirje telefonike të mundshme. Muftiu na ka sjell edhe një kërkesë, një shkresë që ne kemi dorëzuar si Këshilli i Bashkisë Islame në Pej në polici me pas intensifikim të hetimeve dhe të punës. Ne i besojmë shtetit ton, ne i besojmë policisë ton, e kemi policinë mrekullueshme dhe besojmë edhe un po e shfrytëzoj kamerën tuaj, dhash Zotit zbardhët njëherë për gjithmonë ky rast. Ai i cili e ka përfol emrin tim është një falni, është një gazetar jo profesionist, është një gazetar i cili nuk ka etik. Mirë po, ati ja ka marrë mendja ashtu dhe unë do të ngris padinë në gjykatë dhe do të kërkoj drejtën time për atë. Ndërsa, sa i përket... Vesh të spjegoj... Ndëgjam, dhe të spjegoj se Berati i pa informum e ndërlidhe edhe në meni rast ma heret. Nuk është fjala për të njëtë në gjami, është fjala për një guri, një varit i cili është dëmtu në një gjami tjetër. Ajo ka ndodhë në vitin, në fund në dhjetor të vitit 2013. Ashtë Bektashi? Jo, vre, nuk kanë lidhje. Ajo nuk ka qenë tyrbe. Në gjamni, ne për tyrbe të posedojmë në arkiven tonë dokumentacion. Kjo tyrbe, gjilfatën, ka një epitaf, me ndodhë që është diku 400 vite e vjetër. Dhe në listën e monumenteve historike, trashëgimore, të Ministrisë Kulturës është në listën e përkoshme. Gjatë që në momentin dhe është zoti, kur antarësomi në UNESCO, edhe ajo aty, dhe në thotë edhe kjo është një skandal, edhe kjo është një zarar, se ndërsa, kjo vari tjetër, në 2013, për çka unë kam qeni dënum, sot e kam marrë nga prokurori, këtë vërtetim, ku hetimet në dajmeje, kanë pushu me datën 04-05 vitit 2015. Prej vjetorit të vitit 2013. Qka ka bëtë dyshim, pse ka pos hetime kundër jush që o dufë mu përfundu ma vonë? Hetimet janë se gazetari i cili e ka raportu për publikin këtë punë, thotë se aj në... Une, nëse me lejoni, une i kom këtu edhe dokumentet që ka thonë aj, po beson që ju më besoni, po i keni në arkiv, jo. Gazetari thotë që ne... prej arkives Bashkisë Islame në Pej i kemi marrë këto materiale, asë një herë. Ju besoni që policia ka rovë viktime, një gazetore? Jo, ne besojmë që dikush prej Bashkisë Islame në njërë klandestine ja ka ofru fshehur azi dhe tina zi gazetarit. Pra ju besoni që kjo është luft brenda Bashkisë Islame kundër jush? Është një plan i orkestruar, i menduar mirë, që nuk ka ko tani me spjegu, po prokurori, i cili më ka intervistu, e ka me detajet të gjithat. Mirë, po këtu ka edhe një gjithë tjetër. Unë këtu e kam një dokument, më falni, të vitit 2010. Mirë, po para vitit 2010, në vitin 2001, Muftiu Recep Boja, e autorizan në atë botë, kryetarin e Bashkisë Islame të PES, në Xhmedin Efendi Hoxhën, që Bashkia Islame PES, ti merë në menagjim dy tyrbet, apo dy varet, Gjulfatynin edhe Taftali Gjamin. Në pej ka dhe tyrbe tjera, për shumë dhe shumë e njërë tyrbe e Sari Saltëkit, ku është ETC-ja, supermarketi. Ne asë një herë s'kemi provu, dhe nuk kemi të drejtë morale me kërku kujdestarin bëja to, sa jo është tyrbe që një familja t'ju ofër. Ne përflasim për tyrbe në Gjulfatyn që është në bërë gjamis. Recep Boja, ma dje, vendimi fundit është 10-8-2010, i nëshkruar nga na internava, në munges nuk isha ko me printu, nëse ku thotë Bashkësia Islame PES duhet të menaxhon me mjetet, aty derdhen mjete, materiale. Njerëzit nuk sjellin vetëm qirin, sjellin mjete materiale, sjellin peshkir, sjellin shtof material, sjellin batanije, sjellin desh, sjellin pula. Ne kemi dasht se ne jemi pranar, ne jemi institucioni. Imami paguhet për punën që e banë, po imami nuk ka drejt me e privatizu. Po këta imam nuk i kanë bo këto, po i kanë gjetë kështu. E diku shkonë ma i zoti, e ka regullu ma shumë edhe ka përfitu. Kure kemi ndalë një kacën këtu në këtë gjami, me vendim, kemi shku e kemi hek kacën e hekurit e cila ka qenë e njitur për rëthojnë e gjamist, nese kemi prej gurin asë një herë. Po dikush 20 vite ka hongër buk prej asaj, e kërja kemi hek me kacën, pa drejtësisht, në shaj hakmarje, hadhe të njërosim e tja japim një etiket, se unë personalisht e kom marrë një punëtor, me vendim, ka arë policia, policinë e ka lajmëru dikush, ka thonë, është ka i prejnë dikush rëthojnë e gjamis, kër kanë armë, kanë pomë, kanë njoftë, ja kom prezentu vendimin, ne e kemi largu kacën
e hekurt që e ka vendos aty për fat të keq me lën pare e me i marë paret. E tëni kjo është si një farë lej revanshi. Revanshi pse dikush 20 vite ka hongër aty. Tash s'pohan. Do me qarru vetëm diçka se e përmendet disa herë gazetarin. Na ato shkrimi kena bëtu në Ekspres dhe sigurisht që ndrojmë mrapa gazetarit dhe gazetes. Lidhja që u bo edhe në tekstin, ka të bëj edhe me një video tujen, audio incizim, e cilin e kena dëgju dhe u shpërndan në gjitha mediat, ku ju qartësisht shpreheni, i thuni fjalët nga më të këqijat për besimtarët që shpesh njën si tarikatet. Pra, ose në popull si që njën si dervisht ose shehler. Dhe kemi pas rast nuk e di kur është ai, kur është gjiru ai, ajo video incizim, ajo material, por ju aty është e qartë përnësimi ju i si jeni komplet kunder... Shumë bukur. Zotit në rovë që ma bonë edhe këtë pyqe që mendoj se është për interes të opinionit me spigu. Fillimisht, qëndrimi islamit për balë vorit apo varezave, vari mund tjetë tyrve, mund tjetë vari rëndamt, është kë, vari ka shejtri në islam, shejtri në kuptimin gjosor. I dërguar i Zotit thëtë, kur shkon në vareza, mos hypë me këmë përmbi varë, se është si kurse njëri unë me shkel për zgjalli. Nuk o më nëndësi a i varë, a është një njëri të rëndamt, apo ka qenë njëri i mirë, apo ka qenë evlija, a ka qenë musliman. Se gjithë kjo mlefi ju në ndaj besimtarve që nuk jenë të pak në Kosovë? Mlejo, do të vijat ju, veç po e shotë arsyshme me të rëgu kjo bindja. Kjo bindja, po, nëse nuk lejohet me shkel varin, gjdo veprim tjetër vandal është i papranushëm. E para, e dyta, islami është fe monoteiste. Islami nuk pranon në bindjen e veta idhujtarin, bestytnin. Po ja që edhe në të kalurën, edhe sot, edhe në talmen, do të ketë njerës që kanë bindje. Është detyre jona, si mësus të fes, njerësve mja u përmisu bindjet me argument. Ne nuk do t'indalojmë asë njëherë, kur, kush do qofshin ata, po flasë për... Po pikërisht, po ka një njerë i thotë, zbesaj heqbre. Ka një njerë i thotë, unë nuk jam heq besimtar, atest. Prandaj, bindja jonë dhe spjegimi njerëzve se nuk duhet të lutet vori, nëse mu djali jem nuk unë folë, nuk duhet më shku të vori, po duhet më shku të doktori, po kjo bindje që unë spjegoj që është e Kurani dhe pejgamberit, kjo nuk e të drejten as kujt as njere me vandalizu varin, as njere, nuk e të drejten, është e papranushme. Unë do shta njerës ku t'ju dëgjoj njëve duke folë me atë mlef. Absolut, unë e marë përgjësin që ka flasë. I në këtë në fund, hoqë, edhe ka shumë tema, jashtë zakonisht e fundit, jo e fundit, i kemi edhe 2-3 pyetje, po këshme i kërku pak ma shpejt me proceduna për to, është qështja e UNESCO-s, si e pat votën kundrët Palestines, kundrët Kosovës? Nuk më takon mu me folë, po mundi më dikesh pse të mos përkrami për gjithë shteteve mike që mund t'i kemi. A menoni që se kemi me Palestinën mas kësaj vote? Po, do të me pyt, jo, do të me pyt diplomacinë, nuk jam... Janë shumë, diplomatikisht janë shumë pro-serbë, do me thonë, kanë edhe për vacina tje... Po, tash, në gjam, ne edhim problemin palestinez, ne edhim problemin palestinez, unë nuk jam i thirëm të flasë për këtë punë, nuk kam një hori. Cila do të ishte Kosova ideale për ju, do me thonë, kjo me kushtetut, me ligje civile, apo një Kosovë me ligje të shëriatit? Unë mendoj që a njëri cili me ndën me bu Kosovën me shëriat, unë mendoj që a i nuk jetën në përputhje me realitetin dhe... Kosova ime ideal është që ne, falë zotit, të kemi fitu lirin, Kosova ime ideal është që të njerëzit të jeton të lërshem, të shprehen lërshem bindjën e tyre, të ketë ekonomi, të ketë arsim cilësor, të ketë njerëz të arsimuar, se kështu janë shoqërit e ndritura, dhe të jemi të barabart edhe praktikisht me shtetet tjera të Evropës, se ne jemi pjesë e Evropës në kuptimin e gjeografisë, po në kuptimin e standardit tjetës nuk jemi të barabartë. Dhe të thotë, i andra jo në është kjo që ne, për shambull, une, po të mëmbushaj me endja në ndoni herë, të jetoj diku tjetër, jo në Kosovë, unë 5 vite radhazi kam vizitu Londrën në Anglinë në seminare, kam shku me ligjeru, unë do të zidhja Londrën, për mu është ideale. Kam qenë edhe në Frankfurt, edhe në Stuttgart, kam qenë, dhe më thonë, edhe në shumë vendet Evropës, po për mu Londra, nështë apse kam dajtë ma shumë. Dhe në thotë, urej të bëhet Kosova me të vërtet një shtetë evropian, me standarde evropiane që jonë sëndë. A planifikoni me hinë politikë, pyetja fundit, që të mirë një aktivisht me politikë? Mendoj se... A është mirë i mamë të më marë me politikë?
A është mirë imam të më marrë me politikë, kjo është kogja pytje që s'po di qka po dhe me thonë, po imam të nuk kanë qare ndë një herë, po më marrë me ndë një problematikë tjetës, po e zojmë. Nëse testi komtar kryhet, edhe delë rezultati që fëmit tonë nuk kanë mujtë me të kalu mbi 51%, pëse onë nuk duhet me erahë këtë teme dhe me thonë që ke që kemi punë. Nëse po e zojmë rëshfeti apo korupcioni e kam bulu, ose po ku çashtë po thojnë, një pjesë të shoqërisë ron. Pse ona nuk provoi nga këndi i fesë me thonë se rishfeti, mitmarrja apo dhënia e rishfetit. Mendova parti politike, më kon pjesë e subjektit politik. Unë mendoj që në momentin kur një hoxh kyçet në politik, aty ju ka ngushtuar hapësira me punu. Okej. Okay. Sot hoxhallart ne kemi një popull të mrekullueshëm. Hoxhës i jepet hapësira, i jepet vendi, kryt vendit, edhe ndonjëherë edhe jo me merit, mirë po, është ai populli që e respekton hoxhën, priftin. Hoxh, faleminderit shumë që ishe mësafir në komitet, ishim nderuar që ju patëm sonte. Shikues nderuar, me ne ishte kryeimam i PEJ-s Enes Goga, me cilin biseduam për të gjitha problematikat që lidhen me religionin dhe me Kosovën. Faleminderit që jemi javën e ardhshme.